Vendi në të cilin turistëve u kërkohet të mos e përdorin telefonin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ishulli finlandez i ulkota mjo po kërkon turistëve që të shkëputen plotësisht nga telefoni i tyre, duke synuar të bëhet një destinacion pa telefon. Ne nxisim vizitorët që t'i lënë vullnetarisht telefonat dhe t'i përqendrojnë shisat në natyrë, jo në telefonat e tyre, tha Joel Haino, menaxheri i vizitorëve në Parks Wildlife Finland. Ulkota mjo, i cili ndodhet në brigjet e Hamina, në rajonin Kotkahamina, është një nga rreth 100 ishujt e parkut kombëtar të gjirit lindor të Finlandës. Është i njohur për zogjt dhe bimët e ralla, si dhe për natyrën e bukur, me brigjet e thyra shkëmbore. Një ish vend kufitar i kohës së luftës, ishulli ka shtigje natyrore, një kull zogjsh, një shpellë që u ndërtua për të përdorur si strehje gjatë luftës së dytë botërore dhe dy topa të restauruar. Vizitorët mund të hyjnë në ulkota mjo me varkë private, traget ose taksi uji dhe të zgjedhin të qëndrojnë gjatë natës në tenda ose kabina. Ideja për ta bërë zonën një zonë pa telefona, erdhi duke parë efektet e varësisë ndaj teknologjisë. Varësia ndaj teknologjisë shpeshherë rritet kur jemi duke udhëtuar, pasi ka një pritshmëri dhe trysni në rritje për të ndarë ato momente pushimesh në vend që t'i shijojmë ato, shpjeguan organizatorët. Njerëzit nuk duhet të qëndrojnë përpara ekraneve gjatë gjithë kohës, tha Terhi Mustonen, psikolog dhe menaxher në fondacionin Sosped. Edhe një pushim i shkurtër digital mund të jetë i dobishëm dhe të përmirësoj mirëqenjen tonë dhe të ndihmojë në lehtësimin e simptomave të ankthit dhe depresionit. Ulkota mjo ndodhet në një zonë me mbulim të plot telefonik dhe rregulli është teknikisht fakultativ. Por, destinacioni shpreson që me këtë nismë, më shumë njerëz do ta kthejnë vëmendjen nga ekranet të peizazhi për të zhytur vërtet në përvojën e të qenit me pushime dhe të jetuarit me të vërtet në këtë moment. Ne duam t'i nxisim pushuesit që të fikin pajisjet telefonike dhe të ndalojmë për të shijuar plotësisht ishujt, tha në një deklaratë madh Selin, i cili është pjesë e ekipit të Vizit Kotkahamina. Qëllimi më i madh është që udhëtarët ta përcjellin atë mentalitet në gjithë rajonin dhe përfundimisht në të gjitha udhëtimet e tyre.